Miqtë e emisionit për të traditës me rastin e festave të fund vitit, shumë familje shqiptare po kërkojnë jo vetëm ushqim të mirë, por edhe ambiente tepër të qeta, larg zhurmave. Ne sot kemi ardhur në Pezë, e cila po merr një zhvillim të madh në investime. Unë sot do diskutoj me një djalë tepër të ri, i cili mban një peshë të madhe të kësaj zonës, zoti Pandeli Hasmadhi, një administrator që çdo ditë kujdeset dhe frymëzon çdo të ri të kësaj zone për të investuar. Unë të falenderoj për kohën që po na kushtoni për të bërë këtë intervistë duke folur për Pezën. Është gjithmonë kënaqësi sa herë që vjen ti ndihesh i mirëpritës si shpintate. Peza e ka traditë mikpitjen, kështu që shkëlqen sa herë të vish ti i mirëpritur si çuni kësaj zone, sepse normalisht ti ke qenë edhe më përpara këto në misionin që ke pas për rindërtimin. Unë gjej rastin që në këtë fillim të kësaj interviste të falenderoj për punën e mirë që ke bërë. Sot është koha e vrenjtur, është tremur miku apo çdo të thotë kjo? Ne kemi fjalë të urtë që thonë të zënë shiut e miku mirë, kështu që rasti i mirë është ky për të rënë të shi, për të gjetur mikun e mirë. Meqenëse koha shi, të rrim ke miku i mirë për të na promovuar edhe vlerat e kësaj zone? Sigurisht. Peza është një zonë shumë afër Tiranës. Ti vjen brenda ditës, gjen qetësinë, gjen natyrën, gjen historinë, gjen dhe paqen. Sa e vështirë është për t'i dhënë zgjidhje halleve dhe të problemeve të çdo banorit të kësaj zone, sepse Peza dihet është një zonë kaq e madhe. Normalisht këtu hallet janë të panuara, si në Shqipëri. Domethënë, por ne përpiqemi me aq sa na lejon ligji dhe na mirëkuptojnë dhe banorët për zgjidhjen e çështjeve të caktuara. Duke qenë se edhe reforma territoriale me kompetencë që kanë lënë administrative janë normalisht dhe më të pakta nga që kanë qenë ish komunat, por ne me vullnetin e mirë marrim përsipër për të çuar çështjet deri në fund, që të jemi sa më afër banorëve dhe zgjidhjet të halleve të tyre. Kohët e fundit zona juaj ka marrë një zhvillim për shkak të jo vetëm të rrugës, por edhe të kthimit të emigrantëve në këtë zonë. Ku kanë investuar më shumë dhe ku kërkojnë këta të rinj që kthehen nga emigrimi të investojnë? Si në gjithë Shqipërinë, këtu po merr hof investimi te bujtinat familjare ose te pjesa e agroturizmit. Është një mundësi tjetër për të dhënë edhe zonës një zhvillim më të madh dhe më të mirë për të afruar sa më shumë turista edhe vizitorë që marrin pjesë, domethënë të kalojnë një pjesë të mirë të ditës në fshatin ku ne jemi sot, në Pezë. Kryesisht banorë me çfarë merren? Përgjithësi njësitë administrative rurale, fokusin e kanë te pjesa e bujqësisë dhe blegtorisë. Normalisht, siç e thash edhe më përpara, ka një 2-3 vite që është futur si koncept i ri pjesa e agroturizmit, që shumë familje po investojnë dhe biznesmen po investojnë për të sjellë kulturën e re të Pezës dhe për ta shfaqur atë në tutje. Vjen, hajde në Pezë, gjen ushqim bio, gjen natyrën e bukur, merr dhe informacion për historinë e këtij vendi dhe ikën i qetë në shtëpi, kudo qofsh. Përveç investimeve në infrastrukturë rrugore, ku janë hedhur syt për investimin tjetër në këtë zonë? Aktualisht po mendojmë të japim një tjetër vlerë Pezës. Kemi menduar të investojmë në qendrën e kulturës që disponon njësia administrative Pezë. Në bashkëpunim me Bashkinë Tiranë po mundohemi të promovojmë sa më mirë dhe sa më bukur kulturën e këtij vendi. Me anë të kulturës ne të tregojmë historinë, të tregojmë bukurinë dhe natyrën e qetë që ka Peza. Sa është rritur numri i turistëve nga vjet si vjet dhe çfarë kërkojnë kryesisht? Peza është një vend afër Tiranës. Normalisht turizmi këtu është ditor. Sezoni me fluksin më të madh të turistëve është pjesa e pranverës dhe e vjeshtës. Tu kemi turizëm ditor, se siç e thash, jemi afër Tiranës, vjen 2-3 orë, 5 orë me familjen, siç e shoh edhe ky parku bukur që ne kemi. Ky park të mbushet ditëve të diela. Njerëzit pra po mblet nënkuptohet që Peza është një turizëm familjar? Kryesisht familjar. Sepse njerëzit këtu, siç e thash, vinë, dihen të qetë. Normalisht kur del me familjen do të kërkon një vend qetë, kënaqësh, sigurisht thashë ushqime bio. Më fole për ushqimin bio dhe normalisht ashtu si zona ka vetë territorin, mund të mbashtrosh kafsh, mund të kultivosh pemtari të ndryshme.
Sa agroturizme janë bërë në këtë zonë dhe çfarë kërkojnë pak a shumë, sa informacion ke ti, çfarë kërkojnë turistët që vinë për të konsumuar? Si gjithë ne kur shkojmë në një vend caktuar, ne kërkojmë gjërat autentike të atij vendi. Normalisht edhe këtu ne futim te pjesa e kuzhinës të Shqipërisë mes. Kemi një kuzhinë të mirë që mund të vish, mund të hash të kënaqshëm. Ndërtimi i këtyre lokaleve, restoranteve, sa ka ndikuar në zhvillimin e zonës? Flas edhe për tregun e produkteve. Si gjithmonë, sa më shumë investimet kenë, gjë e parë që është rritet numri i të punësuarve. Për të tjerave, puna e agroturizmit është zinxhir. Punon si restoran, ama merr dhe produkt të vendit. Domethënë është zinxhir dhe gjëja rritet akoma më shumë ditë ditën. Sa më shumë agroturizme dhe sa më shumë restorante të këtij niveli të kemi, aq më mirë është për zonën. Hapen vendet e puna, shiten produktet, dhe ku ka më mirë, peza, vendi mirë, ushqimi mirë, natyrë e qetë dhe histori. Fjala e parë që i thuhet mysafirit kur vjen në Pezë. Si gjithmonë, mirë se ardhe dhe mos ikshme. Mirë se ardhe? Dhe mos ikshme. Po, a nuk vin njëri qëndron, vin tjetri qëndron, a mos bëhet si e madhe zona? Duke qenë shumë afër Tiranës, shkon në vjen dhe ngelesh po këtu. Duke qenë afër Tiranës, shkon në vjen, ngelesh këtu, edhe bukur kjo. Diçka më akoma më veçantë për Pezën, kush është? Te pjesa e investimeve, çdo qytet, çdo fshat që lidh Bashkinë e Tiranës ka pas investime të caktuara lidhje në infrastrukturë rrugore, arsimore dhe kulturore. Ama si gjithmonë, koha evolon dhe investimet duan të evolojnë. Domethënë që në çdo kohë ne do të kemi investime të reja. Investimi kryesor, mendoj unë, që i përshtatet zonës Pezës është investimi arkeologjik. Sepse ne në territorin tonë kemi 2 kala, të cilat kanë shumë nevojë për të gurmuar dhe për të zhvilluar akoma më tej historinë e këtij vendi të bukur. Ju jeni një djalë shumë i ri, edhe nuk keni preferuar të largoheni si të gjithë të rinj shqiptar për të ikur nga Shqipëria, por ajo që ju keni bërë është keni qëndruar këtu, keni marrë një detyrë tepër të vështirë, sepse ti je administrator, do të përballesh me të mirat dhe të këqijat e vendit, me çdo hall, çdo familje. Si arrini që po i riktheni çdo vit nga 4, nga 5 emigrantë që të investojnë në këtë zonë? Kush është sekreti juaj i kësaj? Sekretet gjithmonë nuk tregohen, por duke qenë thash një vend i bukur, dëshira për të investuar dhe për të rikthyer ngelet mbi vështirësitë që mund të hasen. Si çdo i ri që ka prekur pjesën e imigrimit, mundohet të ka të mendjen te banesi që ka pas gjyshi ose babai vet. Okej, më mirë po investoj te fshati im, te vendi im, se sa të ri akoma në vendin ku është atje, domethënë që punon. Po në zonat që janë larg Pezës, flasim për fshatrat që janë mbi 1 orë larg, a është bërë investim dhe në çfarë është investuar konkretisht? Kemi një investim që pritet të fillojë mbas janarit. Kemi këtë rrugën që lidh fshatrat nga Peza, Pojan, Grez dhe fshatrat të lartë. Është një investim nga Bashkia e Tiranës goxha i madh që vjen akoma më shumë ndihmë në ekonomisë lokale dhe atyre banorëve që jetojnë në ato zona. Normalisht kemi akoma shumë punë për të bërë, por vullneti dhe dëshira ngelet për të jarë ndihmë atyre banorëve. Këtu të gjithë zonat çfarë shef domethënë rreth për qark Pezës që rrethon zonën kodrinore, po themi malore, janë të investuar në ullishte dhe pemtari dhe vreshta. Çdo familje ka një numër të konsiderueshëm në rënë si ullish, si dhe pemë të ndryshme, që i shton një vlerë tjetër ekonomisë familjare të këtyre banorëve. Të gjitha këto prodhime pak a shumë shiten në këto bizneset e zonës? Shiten biznese, por dhe normalisht edhe tregtohen jashtë zone. Sepse dita ditës prodhimi po vjen dhe po shtohet. Dhe normalisht kërkon një treg akoma më të madh. Gjitha vitet e jetës tuaj ja keni përkushtuar kësaj zone, keni investuar për zhvillimin e kësaj zone. Kush është mesazhi juaj për të gjithë të larguarit e Pezës? Siç e tham edhe përpara, Peza është një vend mjaft i bukur. Duke qenë një vend mjaft i bukur,
nuk kam se ta kërkojnë bukurinë në vend tjetër, por të investojnë të vendit tyre. Investoni për pezën, ta zhvillojmë pezën, ta bëjmë një vend më të bukur dhe më të vizitueshëm për ato që kanë nevojë për të çlodhur. Zoti Pandi, unë do dëshiroja shumë që ju të më tregonit disa nga këto agroturizmet të cilët shumë shikues të emisionit për Tetra Ditës mund të vinë dhe t'i vizitojnë këto lokale, këto agroturizme pas këtij transmetimi. Peza ka një numër të konsiderueshëm ambientesh ku ti mund të vish, mund të drekosh. Normalisht gjatë rrugës ne do mundohemi të vizitojmë disa nga këto. Para se të shkojmë të këto resorte dhe këto lokale, restorante që janë, desha të pyes, a janë çmimet përballueshme për të gjithë personat që duan të bëjnë qoftë edhe një drekë familjare? Çmimet janë shumë të arsyeshme. Këtu mund të vish, mund të hash lirë dhe mund të hash mirë. Zoti Pandi, ju jeni vetë një person, sipas informacioneve që unë kam, sepse ti e di shumë mirë që unë e njoh thojse gjithë të zonë, që mbani një barazit të veçantë me gjithë restorantet, lokalet, bizneset që janë, jeni vetëm një person që mund të them unik, që shkoni frekuentoni gjithë, si arrini vëlla, se kuptohet ne shqiptarët e kemi atë pakat e xhelozin, na qef mbetjen, sidomos për pjesën e fushatës, se dashje pa dashje u merrni edhe me fushatë, se e tillë është situata. Vetë detyra që unë kam, e cila është administrimi i vendit, më bën të mundur që unë të jem i barabartë me të gjithë dhe i mirë me të gjithë. I mirë me të gjithë në lidhje me investimet dhe të mirat e këtij vendi. Kupton? Dhe normalisht nuk kam atë idenë e hatërmbetjes ose të mirësisë ndaj dikujt e dikujt jo. Për shkak të punës që kam dhe normalisht për aq kohë sa unë do jem në administrimin e këtij vendi, do përpiqem të bëj mirë dhe të gjej mirë. Kjo nuk është vetëm çështje detyre, me sa kuptoj unë. Ndoshta është edhe në karakterin tënd që një tip që ndoshta mund të jetë kjo. Mund të jetë kjo. Na fole gjatë për zonën, na tregove shumë vende të bukura të kësaj zone. Tani ku jemi? Me aq sa unë e di dhe njoh këtë vend, gatimet tradicionale të zonës dhe ushqimi mirë bio. Pra, ky është shumë afër, ky lokal që shkojmë është shumë afër njësisë administrative, po, në qendër të fshatit Pezë e Madhe. Ky është lokali i parë. Po, i parë që kemi këtu afër. Sa lokale do shkojmë sot? Tu gatuat mirë dhe hahet mirë. Bujro. Po, çështjen e lekëve kemi frikë ne. Hajde, shqiptarët gjithmonë pyesin për faturat nuk janë të shtrejta, janë normale. Tani a vjen. Përshëndetje, mirë se gjetëm. Mirë, çfarë bën? Mirë. Mirë. Zonja shtëpia kalove. Mirë. Shkëlzeni është nga emisioni për Tetra Ditës dhe ka dëshirë të provoj gatimet e zonës tonë tradicionale. Pandi na foli shumë për pezën, për ushqimin e pezës. Edhe për shkak se edhe pse ishte afër zyrës vet, ajo pjesa që nuk bën dallim, po i ka gjithë barabartë, më tha që me që jemi afër do futemi këtu. Pastaj do shkojmë te vend tjetër. Ju këtu çfarë do na tregoni për gjithë shikuesit? Kush është ajo ushqimi, ajo që ju bëni të veçantë? Me veçanti kemi përgjegjësi të madhe për ushqimin bio e herë. Pastaj pjesën tjetër varet nga dora, nga gatimi që mund të pëlqejnë njerëzit. Para se të kalojmë këtu ke gatimi, kush është fjala e parë që i thuhet klientit kur vjen ke lokali? Fjala e parë që të ketë besim të plotë se këtu do hajë një ushqim të mrekullueshëm. Fjala juaj e parë kur vini ke restoranti juaj ishte beso?
Kontrollo. Kontrollo. Kjo është. E para. Tani në moment Kur thua beso kontrollo, si ta kuptoj? do ta kuptosh që nëse ti beson te fjalët e mia dhe të pëlqen ushqimi im, jemi në rregull. Nëse nuk beson, mund të vish vetë në kuzhinë, të kontrollosh se çfarë gatuajmë ne ose të gatuajmë bashkë të dy. Për shkak të profesionit që unë kam, nuk besoj kollaj. Nëse ka dëshirë klienti që vjen për shembull për të ngrënë, po dua të gatuj dhe unë me ty, unë jam dakord. Me ato kushte që kam, me ato mundësi. Ofrohet edhe kjo mundësi për klientët? Po. Ka shumë njerëz që duan ti mësojnë gjërat tona, edhe unë i them hajde. Unë për Aq më mirë do të vish një ditë. Për të gatuar nuk di, po për të ngrënë di. Kështu që mund të vi Atëherë me ty që e kemi në rregull. Pjesa e shumë klientëve që më the vinë e shohin dhe gatuajnë me ju bashkë. Po. A nuk mërziti pak? Jo. Unë jam shumë e hapur me klientit, për mua është një familje e madhe, klienti dhe unë bashkë. Po. Me kuptimin e punës. Do të thënë jemi sikur jemi në shtëpinë tonë. Megjithëse unë s'di të gatuaj, do më mësosh diçka që mund ta gatuj shpejt. Sot kemi në dorë duke bërë një pul me qull për tavolinën që është aty, mund të vini ta shikoni si doni jo, ose ta gatuajmë bashkë. Mënyrën time kështu. Po. Hajdeni, këtu është kuzhina që bëjmë sallatat, që bëjmë larjen e sallatorinave, ndërsa këtu është kuzhina tjetër që gatuajmë të gjithë gjërat e ngrohta. Si jeni punë mbar? Këtu kemi sobën me dru, këtu kemi pulën e detit që e kemi bërë gati. Ushqimi kryesor bëhet me dru? Me dru. Vetëm me dru. Ku ndryshon ushqimi me dru, me gaz, me korrenta që janë këto tjerat? Ushqimi me dru ndryshon se e bën të butë dhe të pjekur mirë, siç është kjo pula këtu, si shikon ti. Ndërsa korrenti e than edhe nxiton. Nuk është si në dru. Ushqimi në dru është komplet bio, me dru zjarri, edhe me saç. Dhe me saç? Po, që kemi vend saçin, po e kemi mbrapa tek shtëpia. Po. Që mbajmë dhe dru. Saçi boshin gjyshet tona parë, se përdoret shumë kjo fjala e gjysheve tona. Po. Është e njëjtë, unë do mendoj që ta nxjerr në pah aty përpara, pak më vonë do ta përgatis vendin dhe do ta nxjerr që klienti ta shikojë dhe ta pjeki ose ta marrë vetë te saçi. Mishin. Edhe peshorën do ja dhe pa aty që ta peshoj dhe vetë. Misioni im është për te traditës, për shqiptarët mua nuk më lën të dal nga tradita. Më solle direkt ke stufa me dru që gatove këtë pulën. Klientët që vinë të shumtit kërkojnë ushqimin të gatuar me dru apo me këto gaza dhe me këto korrenta që janë? Shumë herë klientin unë e kam çuar deri tek saçi që e shikon vetë, e provon vetë, e shikon se si piqet. Ai nuk e ka iden se si piqet. Edhe e kam mësuar dhe mënyrën. Vendoset saçi këtu, vendoset në zjarr. Gjërat e vjetra? Gjërat e vjetra, vehet tava, futet prushi poshtë, vendoset saçi sipër, do le një orë, pastaj do ta heqësh nga zjarri. Mi qëndrojmë pak ke ushqimi. Për shembull, e dua pul fshati, e dua pul si ndryshohen këto të kultivuar. Çfarë ndryshimi ka nga këto? Pula e fshatit dallohet shumë mirë sepse ka kockën shumë të fortë, një dhe dyta është kocka e bardhë. Ndërsa pulat e supermarketit nuk janë në këtë lloj strukture. Këtu sot kemi, kjo është pul si quhet? Pulën e detit. Pul deti. Kjo është pul deti. Kjo këtu është përsheshi, që bëhet me lëngun e pulës detit. Përsheshi, ky përsheshi me çfarë bëhet? Ky bëhet me lëngun e pulës detit. Ja tani të marr unë një me bukë misri. I hedhim lëngun. Dhe ky quhet përsheshë me bukë misri. Me bukë misri. Dhe me të brendshmet e pulës. E pulës. Po. Pasi ke bërë bukën e misrit të atan? Po, buka misrit bëhet me sobën e drunit. Po, kjo është bukë misri, po pse ke marrë këtë drurin? Atë drurin e kam marrë sepse është shumë e mirë se nuk lëshon kështu ashla, i themi ne. Ju i keni studiuar, keni bërë në shkolla, apo ka ardhur si traditë familjare? Jo, unë thjesht ka nga tradita familjes time dhe familjes së vjerrës që kemi. Të dyja nanën dhe vjerrën e kam pas që gra që gatunin shumë. Ishin shumë punëtore, ishin shumë pastërtore. Kush të bërtiste më shumë, vjerra apo nana? Nana. A gënjeve më duket të dhe? Jo, nuk gënjeve. Ajo më ka detyruar që të bëhem kaq. Nana? Nana.
Po me vjerën kështu ja bëjën e këtë gjellën e qik me krip kur gatun dhe vjera për shembull që t'ja prishje që Jo, nuk qëllonte në herë dora, nuk them që s'gabojmë, po që... Kur kishe debate me vjerën qëllonte dora. Ajo ishte shumë e zonjën, e kupton të shumë mirë. Se baje datë. Jo, me kuptimin që... E po, ku më thej qëllonte në herë dora shumë me krip, kur kishe debate me vjerën ti e hidhje që kripën, a? Jo, nuk të bune vëtë se do hanim në vetë. A da haje me vetë? Se vjera ka net me mu. Po të hate vjera me qante kishe në shuar. Për sheshi, këtu qëfar kemi? Këtu kemi pulën me qullë. Tani? Pull me qullë? Po. Që është, ma shpjego pak, se nuk marrë veshën, të thashë nga Kjo është një pulë shpshatit, me qullë, do vendosim tavën këtu, e kemi skuqë për para, e kemi zirë. Ke zirë pullën? Po. I hedhim millin që kemi skuqë për para. Ky mill është pe gruri, pe misri? Mill misri. Vetëm mill misri dhe mill vendi. Do më thënë që është marrë misri që është prodhuar në zonë? Po, është bluar. Dhe... Po për të bluar, po këtu e bluni në zonë? Po, këtu, ka mulli. Edhe i hedhim 4-5 lugë mill. Mill misri? Misri të pjekur. Këta e ke pjekë në sod? Në sod druni, jo në gaz, jo ashtu, sepse do në avash, te e pregatit dhe për para dhe e len që të... A millin e pregatit pak para, se s'ke kohë. Dhe më thëmë edhe rinë në një kavanos, e marrë aty gjendje. Kjo pula që përbën tani quaj pul me? Me qullë. Me qullë? Po. Për sa kohë duhet për shembull një klienti të presi për t'i sjellë këtë pulën me qullë? Një orë. Për një orë bëhet pula me qullë. Sa të haj salatët e, sa të vendoset sistemohet. Po mirë, se keni ju të restoranteve këtë? Në fillim dërgoni atë salatën për ta ngop klientin që mos haj këtë pulën apo si? Jo, po thjesht që ajo bëhet më shpejt. Salata. Prandaj. E sa do qëndroj kjo këtu? Ja. Me këtë se ky milli është i pjekur, nuk do shumë. A kupto, vetëm sa të trashët masa. Ja, pastaj më pas e hedh. Tani e hedhim te tava. Mbasi e hedhim te tava, e fusim në furrë, edhe e nxjerrim në furrë. Sa do qëndroj? Për 10 minuta çerek. Ma jep mua këtë. Tani unë do ta shoh këtë, që kur ky lëngu këtu të bëhet i trash. Po, ashtu. Për të gatuar s'di, për të ngrënë janë i mirë. Do ta provosh, ma me që po e përzim. Po mirë, unë që po punoj këtu sot me ty. Se quhet punë ime po bëj. Jo t'ja quhet punë. Po sa lek do marrë? Ja do t'japim drek edhe... Jo, vetëm drek. Pa atëherë të vit çdo ditë sa do të punojë që të ha drekën këtu. Po çdo njeri që vjen për herë të parë unë ja jap drekën. A, për herë të parë? Po. Atëherë sot... Për herë dytë do e paguash. Po, sot erdha vetë unë. Nesër do të nis një shok më herët, vinë ai punet për të ngrënë edhe pastaj unë me një mesit apo lidhës. Ashtu e bëjmë. Pezakët nuk e kanë kursyrën e herë dorën për të pritur miq. Për të pritur miq. Edhe shok. Kur? Kush është ajo fjalia ose fjala e famshme që thon këta pezakët? Pezakët janë njerëz të përkryer. Nuk i gjen asnjë vend të Shqipërisë. Pse më çka kanë këta ndryshe nga të tjerët? Ato kanë vetë të metët e veta, po janë shumë të mirë. Kaq, ditë themën. Dash në luftë, dash në kohën e socializmit, si e do ti, dash sot në demokraci, janë njerëz paqësor. Njerëz paqësor. Po. Nëse doni njerëz të mirë, i keni vetë se në 5. Vetëm 5. Nëse doni njerëz, po unë mund bëm dhëndër 5 i plotësoj këto kriterë. Mund bësh. Po çfarë kriterësh do të bësh dhëndër 5? Se bëhet këta kriterë. Ti je njeri i ndërgjegjshëm, ti je njeri i pastër, ti je njeri punëtor. Po fukara? Le të jesh fukara, boll ti je njeri i mirë. Për pak ditë ndrohen vitet. Çfarë do serviret qytetarëve shqiptar ose ata që duan ta kalojnë mbrëmjen e vitit të ri në pezë? Po. Edhe ne kemi një grup njerëzish që do na vinë për vit ri. Po i kemi plotësuar të gjitha nevojat që kërkojnë ata. Po, kanë bërzolla e kanë mish keci ose qingji, në saç, kanë sallaturinat, kanë byreqet, kanë djathrat e vis, ose të lopës, ose të me krip, pa krip, salckosi, fruta, pijet, verat, gjitha gjërat që i do vit i ri, qoftet.
bukën e misrit. Po mirë, gjitha këto mirëndite, po si zot shtëpia ju këngën, a e keni, a çfarë bëni për vitëri? Kënga. Si është aja kënga? Si keni ju pezë, se unë së di, unë s'jam nga peza. E di, po, tani nuk jemi në gjitha fushët për kryme. Të këngët, për shumë, qalojme qitë, nuk I dim fort. Kurse ajo këngë, si është zoti shtëpisë, a ke bukë. A ke buka, ke rakia, ke këtë qarë? Me në dhonë, 2 dele, 300 pare. Më thej që se mora vesh këtë mamin e kishe pas zojnë që gatuante shumë. Po e njëjtë gjë që loj edhe ke dera e burrit. A nuk e urrem pak të gjë? Jo, kam shumë pasion. Po vetë, ku e keni trashëguar ju këtë profesion? Unë profesionin tim e trashëgova thjesht duke parë nënën time vazhdimisht, edhe ndërsa pulin me qullë e kam marrë nga tezja burri. Ajo më thirri për... Vazhdo dhe... Po, ajo më thirri për darkë, edhe unë zjatë qa kokën dhe shikoshe qa për banë. Se më bani pull me qullë për darkë dhe më pëlqeu shumë, pastaj u fiksova. Po ti vetë kujt po ja kalon? Kam drejtën, vajzët kam drejtim tjetër, janë në mjekësi, se unë jam infermierë, vazhdoj. Edhe zanati parë ishte mjekësia, pastaj hyra këtu. Ke kuzhinë, po janë të lidhur ato shëndetësia me kuzhinën, se pos hangër s'ke shmet. Kështu që do marrim dhe 2 hurdhë tash, do ja grim për sipër. Po hurdhën për çfarë? Hurdhën e do në për t'i dhënë aromën qullit. Unë preferoj këtë kam nga ato modernët që bëhen ato hurdhët, por nuk I du. Më preferon më shumë kjo rjeta kështu, e kohës parë, se sa... Po pse? Nuk e di, më shion me këtë kështu. Shion edhe aroma që... E shinë edhe kjo më mirë, nuk e di më pëlqen kjo. Ju këtu si punoni? Ke punojës? Kam 2 gra, që I kam punojësën, për I kam dhe shoqe, janë gra shumë të mira, shumë të zonja. Kam kushe disa vite, 25 vjetë që punoj me ta. Deri tani jam e knashtë. Këta persona që ju keni të punësuar, keni paka shumë të fisit tuaj? Po, të fshatit këtu, jemi të njëri tjetri, dhe me thonë, lidhemi. Ndërsa çunat I kam nipër, dhe me thonë. 2 çunat që punojnë, që më ndihmojnë, vinë nga shkolla, më ndihmojnë. Më përpara kemi pas kamarierë. Por tani janë larguar, kanë hik, janë shkolluar dhe nuk janë. Edhe paka shumë e një këthyrë dhe ka jo pjesa e biznesit familjar, besaj? Po, më shumë jemi biznes familjar, unë burit, gocat që vinë fundjavë, se një është dentiste, një është fizioterapiste, nuk ngellet kohë për ata. Pra njëra pregatit dhëmbët që të hajnë ushqimin. Tjetra u bën në ato masazhet që mos shëndoshen. Është më tepër patologjike. Po qatë frikshëm janë shqiptarët për bërë biznes, e? Për ato që janë... I bëjnë zinxhir gjonat. Po. Kjo. Hedhim pak piper të kuq. Atëre ma shpjego pak këtë pulën me qullë që e thamë. I hodhëm mishin, I hodhëm miell misri, I hodhëm hudhër. I hodhëm piper, tjetër që të jedhim? Edhe pak piper të kuq, edhe kaq. Mund t'i hedhësh edhe arro. Kush e do me arro, kush... Pyetët klienti, si e do? Po. Edhe pyetët se... Po mire, se folet gjatë për këto, po sa shumë gjëna I hedh aty brenda atij, besoj që fatura në ata rritet, apo ja? Jo, nuk rritet, për rëndësishme të bëhet e mirë. Se unë kam me aktë faturat, I kam me këtë faturat. Si I hodhë unë shumë, si I hodhë pak, rëndësishme është dalje mirë. Ha pikën aqem, kur vjen ai në fund, ajo kamarije që setat faturën aty, e kam problemin. Aty ke problemin gjitha. Edhe ai problem është, tani, kur del për qef, ti e ke marrë parasysh. Për më qef kam shumë, po kur s'kam lek që atë bëj. Tani, kur s'ke lek, më thuj që ta jap pa lek. Po mirë unë, po këta tjerët, bëhet gjithë kjo gjë? Po jo gjithë s'kan lek, gjithë. Ca kanë? Vetëm unë jam ai që s'kam lek, po. Jo, vetëm ti se je pa lek, po ka raste. Edhe ato që janë pa lek, se kanë pas me kartë, për shembull ne s'kishim me I dhënë, ne I kemi thonë, hani buk, s'ka gjë. Zënë s'ku erdhi ditë për mik. Nuk pranojnë kurrë. Po hani, se s'na gjë gjë për I vakt.
rëndësishme është që ju të kënaqeni. Na tregove gjithë kuzhinën, pjesën e ushqimit, e mishit, pjesën e pijeve, na i the, po në fund fare nuk duhet një ëmbëlsirë? Po. Asfaltë bëjmë ne që ja japim klientit falas vazhdimisht, që kur kemi hapur, kemi 25 vjetë. Falas? A shumë gjëra falas, për më duket se në fund fatura, apo ja? Ashtu thuti, provoj e ditën. Sa provoj një ditë, gjithë shikuesve të emisionit për Tetra Ditës. Se më the, në fund fare t'i provojmë, hani, pini, bëni çfarë doni, çfarë do të themi? Do i themi që të gjithë këto ushqime që keni ngrënë sot, janë të gjithë bio, janë të zonës tonë, të fshatit, furnizohemi vetëm në fshat, asë një gjë nga supermarketet ose kështu, vetëm gjërat që nuk prodhohen në fshat merren. Do i themi dhe atyre që s'kam para, heni hani se... Po ku vinë hanë, ku i dhe lokacioni ku është lokali se i re larg e larg? Në Pezë është lokali është në qendër të Pezës, pa shkuar të sheshi ku bëhet festa e 16 shtatorit në krah të majt, është lokal me dru. Shumica e njerëzve të dinë, e kanë provuar, po ja ku paskën e pa provuar si punë juaj, kështu që ju mirë presim. Unë do ta them, miqtë e emisionit për Tetra Ditës, për të gjithë ata që janë dobët me pjesën e buxhetit, edhe s'kan para fare le të vinë në qendër të Pezës, të hanë pinë dhe të ikin, sepse thotë zonja e shtëpisë e kanë traditë ta të Pezës, hani pini dhe ikni. Po, kush ju ka marrë në luftë? Ne ju kemi marrë. Nxorët kokën se nxorët. Po, kush ju ka majtë? Pse mos të nxjerrim, kur i kemi bë. Gjyshi im ka therë një ka, i themi ne, për mene, që ishte në atë kohë, që quheshin ato që nisnin tokën, se njerëzit kishin bukë fshati. Dhe e theri, ja dha gjithë njerëzve. Duke zirë mishin, duke e dha. A nuk është tradit kjo? Mos i ngordi ka u gjyshit edhe... Jo, nuk i ngordi fare, po ishte i vetmi. Ishte makinë për gjyshin ajo në shtëpi. Nuk ishte pronë kështu, e ngordhur. Si quaj gjyshi? Ishte Ismail Grori. A i theri kaun dhe edhe gjithë luftëtarve? Po, ka shenë shokë me Miskyn Pesën. Ti e pas ke trashëguar këtë pjesën e bamirësisë? Po, normal që. Kështu që na mbetet vetëm të shohim tani se si ja u servirni klientëve ushqimin, se ne i tregove që të gjitha këto gjëra. Ja tani. Unë dhe këj kemi dalë në pension, jemi pensionista. Zotëria do dhe i qikë për dalë në pension, shëgujmë, edhe na premtoj zotëria që do shkojmë filan vënd, këtë familja Kurti, në Pezë, se është një lokal shumë i mirë, shumë i ngrohtë, me pritje shumë të mirë, e njerëz dasha mirë, edhe ne... Çfarë diti për pezaket, mund t'i quaj? Për pezaket? Tani mos më fut në histori, se di sa dushëm për pezaket. Çfarë diti më kam pas gjysmën e pezakve, i kam pas këpunë në gjysmën e pezakve. I kam pas kolegë. Me 16 shtator të 42-shit është majtë konferenca antifashiste nacional shqiptare. Ke shtëpi e babë Myslymit. Babë quhet si idhull i pezakve, si idhullët, ose të themi, po e themi kështu me fjalë të mëdhaja, tribunal. Trim tribun, si thonin Bajram Curit, trim tribun i Dragovis, shu ka qenë dhe baba këtu, trim tribun, ka qenë. Kuptat, ka konferenca, nuk ishte vetëm ai, ishte një delegat të tjerë. Tani për këta banorë këte kanë marrë paka shumë kjo, e kanë rujt atë tradita, po si thotë? E kanë rujtur. Për do mos do, se nuk janë larë këto, ja ku jemi, ja dhe Tirana këtu është. Nuk është një distancë madhe. Për që mund të vish për shumë nga Tirana në Pezë? Për freskëllëk, prarit pastër. A për që kaluam andin që parë se ishit ati nga rruga vë shpis babës, në treshëm atje. Po peti, për bukurina peti. E që kaluam një vende, prarit pastër kaluam, deret, për të ndajnë unë i qikë. Avash unë mbushëm me ajer, me oksigen. Nësa në Tiranë, rëllaj oksigenit të mungon. Se vetëm trafiku në makinave të los, të abia të kosë manë më, edhe me qenë shoferi me i duruar, të hypin nervat. Kurse këtu? Këtu, ka dërga dalë, erdhe këtu, qetësuam, jemi një ditë para Krishtlindjeve, se ne se kemi Krishtlindje dhe dua një fjali
për të gjithë ata që duan të vinë Pezë dhe një urim për gjithë shqiptarët. I uroj të gjithëve që të shikojnë lokalet të në Pezë, të shikojnë, marrin kontakt me banorët e Pezës, se janë njerëz shumë të mirë, shumë të urtë, shumë të dashur, të gjitha të mirat i kanë. Shqiptarët nuk duhet më hangë shumë, duhet të qik, bëjmë biseda. Për të ngrënë sa fare për të ngrënë. Për mua, kësaj vere që themi qik, më thënë të drejtën. Për të ngrënë nuk jam shumë... Po do më shumë bised, muhabet. Do më bised, po muhabetin e dua palaj. Në Pezë e gjenë këta? E gjenë. Veç ushqimit ke dhe muhabet? Ka pas tash veç ushqimit, po muhabetin duhet të përre që. Pa shko për të ngrënë. Ka sa duash, ku do të vesh. Hozët mush tjetin i tas me pilaf atje dhe me... Zemër gjërësi, në Pezë i hedhë gjitha poshtë. Muhabet je për tëra. Bukurin e drekës e bukurin e darkës e je muhabet. Ku do gjithë vesh. Pas pa të muhabet, të stroj zoti shpirë, sa duash për të ngrënë. Ti thua që shumë këta pezakët bëjnë muhabet. Unë në di që muhabeti bëhet dhe me i këngë, vla, kush është aje? E këngë? Po të në s'kemi këngëtarën e tu, la, të kishë në këngë. Zonës, nuk e bëjnë në i tradicionale? E bëjnë, kanë këngë Tiranës e këto, ja, se këto të bjenë Tiranës. Unë jam në Dibra. Kështu që e shi dhe këte këngë? Jo, nuk e shes. Këto jam Tiranësa. Nuk kam një shokun tim, do sa i këndo bukur. Po, është në Tiranë, në Tiranë, Sulla Krama qëhet. Tiranës janë dhe ato. Sulla këndo bukur. E kam me dredo të dritët. Zari është i lindur. Zari. është i lindur pra. Laringu. Është Laringu këto që bëndet e zarin e dritur. Kordat. Se kam pas gjuar nga avni mula këtëra me pas, që thoshte zëri është dhurat. Është dhurata se varet nga kordat. Sa me të ngjeshur atë janë kordat, aq mi dritur der zëri. Që ti për të ngrënë si e shumë i pije si e po. Ja, kemi. Hajde bujrëm tash dhe ju merrni në gjë. Unë era të vonisë got vera. Po pra merrni në gjë tash. O zot. Pra do të them sa ti do dalim. Merrni në gjë për zotin. Desha të të pyes, a ja vlen të vish të kalosh fund vitin, ndrimin e viteve në Pezë? Po. Ja vlen. Ja vlen shumë biles. Për zotin? Pse? Pa pse, tash ne në për shtëpia tona në pallat rrim si me qenë në Kalibe, si me qenë bunkjere. Pa ta ma ashtu është e vërteta. Po ne atje në shtëpi në banes nuk shef kur gjë do shtrihesh në divan, nuk pret asorin 12, po të nxej gjumi. Se jemi pleqnë tash, jemi 70 vjeç. Çunat e ri, ato që janë të rinj e treja, ja fushin vrapit edhe dalin në për lokale në qendër të Tiranës. Pra Peza për Tiranën është një zgjidhje, thua? Zgjidhje shumë e mirë. Për zotin. Shumë e mirë. Flasim për gjitha këto gjërat. Po, shumë e mirë. Që ka gjërat mira, ka këtu ka. Shumë e mirë është. Po, ju jeni pensionista, e mban xhepi që të vim të në Pezë? E mban xhepi, me mban. Të suba që po vjen vit i ri, edhe është në atmosferë me pozitive, për shembull, se sa një vit më përpara, nuk është ka ndonjë diçka kështu. Shumë të duket. Ku çalon problemi? Çalon ke leftaja. Ekonomia. Leftatët greku. Si janë çmimet sot, për shembull? Në treg janë të shtrenjta. Të shtrenjta. Nuk janë afrosh tregut. Tash e di pse them unë nuk jam shumë aty ka pazari, është zonja ime, bashortja e bën. E pas ka shiti? Se ka bën. Këngën e shit, pazarin e bon gruaja. Unë kam këto pazarin tjetër. Ata i bën zonja. Për zotin, tita nuk e dita se s'bëhet atë ata, hikën 20.000 lekë si pa gjë të keq. Po në zorë 20.000 lekë hikën në gru, mos merr shumë, merr pak. Po nuk shkojt atë marr 2 karrota dhe nuk shkojt marr 2 kokramol, po 22 vetë jemi ne. Merr çik me racion, me ekonomi. Po i thash, kur keni dhe ju gratë, e harxhoni lekun kot, kur s'keni rrini pasaj. Po tregu është i vështirë. Urim gjithë të mirët inshallah, ti zej vit i ri shëndoshe mirë të gjithë, edhe ato që janë të diasporës së gjysmë e Shqipërisë jashtë, të gëzohen me fëmijët e tyre. Inshallah mos kenë probleme, sidomos probleme të rënda kështu, që janë ato probleme të rënda si që kemi ne, që i vuajmë nga herët i jashtë. Inshallah ju uroj gjithë të mirët, 2026 t'i gjesh shëndoshe mirë të gjithë. Për një vazhdim. Hajde gëzuar, Edhe për shumë. qoftë vitin mbar, inshallah. Vitin mbar, sukses. Gëzuar, hajde gëzuar Sami, gëzuar zotri. Erdhi momenti që ne jemi këtu ke Trueza, atje më fole shumë pak. Këtu ke sjell 30-40 lloj gjanash. Tani ku filloi të haj poweri unë? Kjo filloje, besoj tek nishi që është më i preferuar tani, që është gjeli detit. Pastaj vjen gjeli shtëpisë, pastaj vjen qaftë. Gjeli deti, gjeli shtëpisë.
Po, edhe ky gjel kështu shtëpie, fushe, si thonë. Po, dvishëm 5 do është 2 gjela. 2 gjela. Për çfarë bën e masakrut? E masakrut qymezin. Qymezin, a? Tamam birë të qymezin. Pastaj do fillosh me sallaturinat, ke përsheshjen e gjelit detit, ke byrekun me lakra tegra, ke qoftë. Qëndrojmë ke gjeli detit e masakroni, e bëni, atje bëm ke kuzhina me përshesh. Me përshesh, Edhe me qull. pilaf e bëjmë. Me pilaf, me qull. Me qull ishte për tavolinën tjetër, që ishte me Po qull. kuptoj, po flasë në përgjithësi gjelin e detit e masakronin çdo lloj Jo, drejtimi. gjeli detit bëhet vetëm me përshesh dhe me pilaf, ose me jufka. Ndërsa me qull bëjmë gjelin e fushës. A gjeli, ishte është ky këtu? Është ky këto që ke Ky përpara. bën qulli. Po, ky bën qullin. Se nuk shkon gjeli detit me qull. Jo se nuk ha, po nuk është më i Pastaj këto çfarë kemi këto? Çfarë? Këto janë qofte me perime, me kungull, lakër, Këto i bën vezë, ju? djath, këto i bëjmë ne në shtëpi, në gjërat e tona, të baçës tonë, domethënë. Qofte me lakra, kungull, lakër, spinaq, kungull, vezë, spinaq. djath. Çka ka ke kopshti merr edhe Po, këtoka. futi këtu. Futi këtu mrena. Te kjo pjesa. Këtu janë të brendshmet e qingjit, me qofte, me pet, kjo këtu. Të brendshmet e qingjit. Po, të bëra kështu me pet, edhe i mbledh, i bën role dhe pastaj i pjek, ose në furrë ose në tigan. Këto dhe ata që janë i qik pjanet që e kanë Po, qef këto. po, bëhet si Pjanet, natyra je dashës se pjanet si që kish ko ajo. Bukën e misrit me shëllir, Bukë e misrit me kemi shëllir. pushit lakër të bëra vetë, Po. Ky këto besoj, tjerat, ky është djath i dhis, djath i dhis, ky është ky është më i shumë i mirë, kërkuari. shumë i shishëm. Shumica njerëzit e duan pa krip, ka dhe me krip dhe pa krip. Aty kemi byrekun me qumësht, që kemi Byrek me qumësht. me vezë, me petët të Po pjekura. ato më të tanë bëra çfarë janë vetë. këto? Ato janë ca qofte të bërë me djath, që janë të gjyshes, dhe më thënë. Këto janë gjyshes ta. Që i kemi Këto janë vërtet mësuar, gjyshes, pa gënjur. vërtet gjyshes, me djath, vezë, kos dhe erzët. Po, ushqimi- Edhe energjik që Po ato që kemi të kam kështu. mësuar vjera nuk e nxore fare. Po, vjera më kam mësuar djathin. A, djathi ishte ky i dhis. Po, po, po. Këtë kam mësuar vjera. Po. Ky shitet më shtrejt ky i vjerës. Jo, i shitet shumë shtrejt, po shumë i shishëm, ajo dinte ta bënte shumë mirë djathin, dhe nuk ja hedh poshtë atë pjesë. Po. Ndërsa Pastaj këto lakër me ëmbëlsira, me kjo limon, është me çfarë lakër është? me limon, kjo edhe lakër e kuqe, lakër e bardhë me limon, vetëm me qep me limon. E bëjmë përgatitjen e saj dhe kokra shejke për sipër. Kemi edhe një pjesë portokalli, se lakri me portokall shkon shumë. Lakër me Dhe portokall. I kemi vendosur aty në mes që të ëmbëlsoj pak. Po. Pastaj kemi edhe këtu ishte ai i përsheshi tham? Përsheshi gjelit, Përsheshi gjelit këtu. i gjelit detit. Më për sa veta duhen që ti konsumojmë gjitha këto ne? Ashtu sa më shumë të marrësh ti, aq më shumë hahen këtu. Sa më shumë. Po një bark Njerëz. është 40 lloj ushqimesh. A 50 ca janë. Këto neve zakonisht në fund javë i përgatisim të gjitha, sepse vinë njerëzit në fund javë. Ndërsa ditët e javës përgatisim më pak. Më pak. Fund javën i gjenë të gjitha këto lloje që mishin e qingjet që bëjmë në saç, sot nuk e ke, me që s'ka lëvizje shumë, edhe nuk kemi ku ta çojmë. Për pak ditë kemi natën e ndrimit viteve, festa që të gjithë shqiptarët e gëzojnë, lumturohen, shpenzojnë pafund. Një tavolinë e tillë është e mjaftueshme për ndrimin e viteve. Po, një tavolinë kaq, por ka dhe pak mungesë sot, që është mishi i qingjet, ose bërzollët e viçit, që saj tavoline i mungojnë, sepse kaq ishte koha sot. Por në ditën e fund të vitit, ato do jenë të pranishëm tavolinë, me tavën me mish qingjet të pjekur në saç, edhe bërzollët të pjekur në zgarë. Kështu që kjo tavolinë do shtohet, jo do paksohet në fund të vitit. Me gjitha klientët e mi që kam, do t'i servir edhe këtë pjesë tjetër që mungon. Do doja një urim nga ana juaj për gjithë shqiptarët, çfarë do të thoja? Do i them të gjithë shqiptarëve që të vinë, të provojnë ushqimin tonë në pezë, sepse është ushqim bio, të prodhuar nga duart tona, të gatuar nga duart tona, pa guzhinjer, domethënë thjesht me menaxhimin e vet familjes. Ushqimet tona janë tradicionale,
huro dhëndëse. Shkove dhe ke urimi, nuk e lëshove pezën. Jo. Gëzuar. Gëzuar. Jam me 2 djemë të cilët punojnë pa pushim. Njëri është, Hersen, sa vjeç? 16. Dhe tjetri? Fabian 15. 17-15 vjeçar djemë që janë për të marrë shembull në gjithë Shqipërinë, të cilët punojnë nga mëngjesi deri në mbrëmje. Çfarë ju tërheq më shumë? Leko ka buk, si që thuhet. Të pëlqen profesioni kamarineri? Ta ka shumë njerëz. Po? Edhe pjesën e komunikimit ndaj klientit. Disi të mirëpresësh njerëzit, Pra nga klientët ju mësoni. po normal. Po që në rikosin e jetë kjene? Ka pak kështu? Po që o bodi? Me qëtësi. Mesazhi juaj për të gjithë bashkëpunëtorët, kush është? T'ju ushtrojnë punës, mos merre me këto budalliqe, telefona. Çfarë do të thuash të gjithë bashkëpunëtorëve tu? Një mesazh për shembull. Duhet punoni. Kam vendosur që këtë fund vit të vizitoj shumë nga bizneset e vogla dhe të mëdha, të cilët u shërbejnë qytetarëve jo vetëm për rast festash, por edhe në përditshmëri. Unë sot jam në Pezë. Peza e mbushur me plot resurse. Unë do takoj një djalë i cili vjen nga Durrësi çdo ditë dhe shërben si krye kuzhinier në këtë restorant. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët. Unë jam Amal Gjatolli, prej 12 vitesh me profesionin e kuzhinës. 12 vite profesion kuzhinë, sa vjeç je më vllase? 26. Fillova 14 me mishe me shpirt, me përkushtim, çdo ditë. Siç e ka dhe çdo profesion tjetër, që duhet të kesh pasion, të jesh i apasionuar dhe ta bësh punën me gjithë dëshirën tënde. Si është të jesh krye kuzhinier? Është shumë herë më e lehtë se të jesh një kuzhinier apo një ndihmës. Do thuash, por paralelisht është dhe shumë e rëndë. Do kesh fillimisht kur je një ndihmës që niset nga struktura hierarkike e kuzhinës, fillon si ndihmës, kalon një kuzhinier sektori, një kuzhinier i parë dhe më pas Ndihmës, do të thotë? ndihmës do të thotë që bën proceset më bazike, domethënë qeron patatet, pastron, sistemime, rregullime. Po, pastaj shkojmë kë? Pastaj kalojmë në një sektor. Secili kuzhinier duhet i kalojë sektoret më radh. Sektorët kuzhina ndahet në disa sektore, duke filluar nga sallatat, antipastat e ftohta, të ngrohta, pjatat e para si pastat, risottot dhe më pas pjatat kryesore. Dhe ëmbëlsira gjithashtu. Pastaj shkon? Pastaj kalon stadi shef, pasi ti ke bërë disa vite eksperiencë, je i zoti të të krijosh një menu, të vazhdosh dhe të gatuash nga aja tek zhëja. Të gatuash nga aja tek zhëja është një kuzhinier që din të bëj dhe ta trajtoj produktin. Të marri, ta trajtoj, ta di se çfarë vlerës ushqyese ka dhe se si gatuhet që dali sa më mirë në pjatë. Tu kemi kuzhinën tonë, e cila ka një mix midis kuzhinës tradicionale shqiptare. Ja, për momentin, ndërkohë që ne po flasim, ne po bëjmë gati gjelat për natën e Krishtlindjeve, kulaçin, janë të gjitha të freskët, janë produkte lokale të zonës. Ne bashkëpunojmë me fermerët e zonës dhe marrim produkte duke filluar nga perimet, frutat, testinës dhe çdo gjë, produktet bazë të cilat janë të zonës, duke filluar nga qumshi, bulmetrat. Ne i bëjmë vetë të gjitha, ne marrim qumshin, lëndën bazë dhe bëjmë versione të ndryshme të bulmetrave, duke filluar nga salcakosi, djathin e napës, gjizën, edhe me radhë gjitha. Sot çfarë po Atëherë, përgatis? kemi procesin e gjelave, po i bëj gati për furrë, ne i gatuajmë avash për 5 deri në 6 orë, varet dhe nga pesha e gjelit. Gatuar Çfarë lidhje ka kjo pesha e gjelit? Atëherë, sa më i madh të gjeli është më shumë kohë don që të piqet. Gjeli apo pula e detit, sepse është traditë që Krishtlindje dhe vitin e ri ka pul deti, edhe gjel deti. Dhe përsheshin me kulaç. Çfarë kërkojnë më shumë shqiptarët kur vinë në restorantin tuaj? Varet, ne kemi një menu, siç dhe ju thash, është një menu e cila ndërthur traditën shqiptare me disa pjata signature dishes të mia dhe një kuzhinë italiane dhe franceze. Është një miksim i të gjitha këtyre pjatave për t'i dhuruar klientit një eksperiencë ndryshe. Ku është më e vështirë për t'i shërbyer personave të thjesht apo këtyre që kanë poste drejtuesësh, që janë të famshëm, kush janë më të bezdisshëm, me pak fjalë Të flasim. bezdisshëm. Në përgjithësi klientët kanë teka. Në përgjithësi klientët kanë teka. Të ndryshëm, disa më pak, disa më shumë, por në përgjithësi klientët kanë teka. Ky bëhet marinohet si quhet? Atëherë, gjeli është gjeli fshatit, siç dhe ju thash, që ne i marrim në fermerët e zonës.
gjel dhe puldeti. Ne i bëjmë një trajtim shumë thjesht dhe shumë klasik, pa erza dhe pa asgjë tjetër që tjetë në identitet vetëm shija e pulës apo të gjelit detit. Ne përdorim vetëm krip dhe gjalp fshati. Gjalpi bëhet vetë nga ajkat që ne i mbledhim qumshit, nga kosi që ne shërbejmë si dhall dhe gjeli masazhohet me gjalp dhe Ky krypose. është gjalp lope? Gjalp lope, gjithmonë gjalp lope. Gjeli duhet masazhohet, lyhet edhe në brendësi të gjoksit që gjalpi t'i arrijë deri në brendësi dhe të marrë kripën deri në. Pse bëhet me gjalp? Po gjalpi anë çdo gjë. Ne në kuzhinë kemi si shprehje që po ka gjalp është e mirë vetë. Domethënë gjalpi i jep Edhe mos e aromë. kuzhinieri mirë, po ke gjalpi Po ka gjalp është e mirë vetë, është e mirë vetë. Është e mirë vetë. Është e mirë vetë. Gjalpi është një nga yndyrat më të shëndetshme që së bashku me vajin e ullirit, siç dhe ta thash, ne i përdorim gjërat bio dhe është një yndyrë komplet e shëndetshme, është një yndyrë shtazore, nëse nuk e tepron, është gjithmonë dhe vetëm benefit për trupin. As pak të pric. Tani si i bëre këtë pjesë me gjalp, çai ndodh? Mbulohet me letër alumini dhe gatuhet në furrë vetëm me lëngun që ato lëshojnë. Dhe më pas lëngu që gjeli lëshon përdoret për të gatuar përsheshin së bashku me të brendshmet, me mëlçit dhe stomakët që gjeli dhe pula kanë. Këto do futen në furrë tani dhe për një slow cook 5 orë, 6 orë do shkojnë fix fare që në orën 8 janë gati për servirje. Po nëse një klient i rastishëm vjen, atëherë gjërat, çdo kuzhinë ka përgatitjet, të cilat quhen përgatitjet ditore. Mishi bëhet gati paraprakisht sepse siç e di mishi nuk mund të shërbehet në moment, nuk mund të piqet në moment se don kohën e ty, siç dhe ju thash ne i gatojmë për 5 deri në 6 orë. Dhe është pa mundur që një klient t'i serviret në moment. Ne i bëjmë gati dhe është e gatshme vetëm për të shërbyer gjatë kohës që ne jemi të hapur për servirje. tu kemi 4 lloj recela shumë. Po, recela që ne i bëjmë këtu në shtëpi me produktet e Ky zonës. pari është Kemi një ftua, është ftua vendi, është i gatuar për disa orë me kohë të pjesshme. Gatuhet 2 orë, pushon 2 orë, gatuhet 2 orë, pushon 2 orë, që të arrijë të shkrihet dhe të jetë viskoz. gatuar zihet 2 orë. Zihet 2 orë, lëret pushoj derisa të ftohet, zihet sërish 2 orë, lëret pushoj derisa të ftohet. Ftoi është një frut i fortë dhe nga që është një frut i fortë dhe pak i afët dhe të mbledh, duhet që kjo gjë e ndihmon që të lëshoj ujërat e vet dhe të jetë sa më i butë. Këtu jemi ke? Kemi një liko shalqiri, njësoj si përmet. Liko me lëkurat e shalqirit. Po? Ka një proces goxha të gjatë, fillimisht pastrohen, lihen ujë, pastaj kalohet një ujë me gëlqere, nuk e di a dini, po është një proces që i bëhet lëkurës shalqirit që të humbjet Uji me sira. gëlqere çfarë bën? Atëherë, gëlqeria përzihet me ujë, lëhet që të bie gjitha poshtë dhe ai uji i kthjellët që ngel sipër, përdoret për të futur lëkurat e shalqirit brenda që të heqë errësirën dhe ta zbusi. Po, pastaj shkojmë ke karrota kjo. Kemi karrot dhe karafil. Dhe karafil. Dhe karafil brenda. Kjo. Ndërsa karrot dhe karafil është, domethënë ideja që të krijohet një recel nga perimet. Karrotat bën një recel goxha të mirë sepse është dhe e ëmbël vet si perim. Ka dhe tul goxha dhe është shumë nice. Po kjo? Aty kemi një recel molle kuqe dhe kanell. Dhe kanell. Tani kë nga këta recela duhet të provoj që është Të më gjithë janë shumë të mira, për mu t'i provosh të gjitha. Gjithsesi ti me që e ke ndorë nise me mollën. A të bën me diabet kjo? Asgjë. Janë gjona që janë bo për qef, i themin e. Ne i bëjmë gjonat për qef. Këto serviren pasi është bërë gjithë konsumimi i drekës apo I ushqimit ne i japim edhe që njerëzit klientët i provojnë këto dhe i shërbejmë dhe në mëngjes. Me petulla, me produktet, me bukën tonë të fshatit që ne e bëjmë vetë, është çdo gjë e bërë këtu produkte lokale. Siç dhe ju Sa thash. duhet besojnë klientët, sepse në çdo restorant që mund të shkosh, thot unë sjell produkt bio. Unë si klient, si të bindem që ky është bio? Ne punojmë me fermerët e zonës. Ne po mundohemi të trajtojmë produktet e zonës. Zona ka goxha produkte. I ka të gjitha, duke filluar nga prodhimet e bulmetrave, të baktis, qumshin, lëndën e parë, frutat dhe perimet dhe çdo gjë tjetër. Dhe siç u thash, ne mundohemi që të marrim sa më shumë tek fshatarët dhe tek fermerët e zonës, që të na përballojnë neve për t'i shërbyer klientit diçka sa më bio dhe sa më të shijshme. Me syrin tënd ngritja e gjithë këtyre restoranteve në zonë, sa ka ndikuar në ekonominë e këtyre banorëve? Logjikisht ndikon goxha, shtohen vendet e punësimit, shtohet niveli i njerëzve që vinë, më kupton sa më shumë objekte dhe pika, destinacione të reja të bëhen brenda një fshati, sepse është 20 minuta larg Tiranës, ka një distancë
jo shumë të largët, mund të vish shumë thjesht, drekosh, të darkosh. Edhe në urban vjen këtu. Po patjetër, autobusi cilë deri këtu poshtë. Patjetër. Autobusi cilë deri te rruga kryesore. Një urim për gjithë shqiptarët. Urim për gjithë shqiptarët, mbarësi dhe e gëzuar festat e fundvitit, siç edhe ne i presim, se jemi kom që i festojmë goxha festat e fundvitit dhe i presim, mbarësi, shëndet dhe vetëm të mira. Do më tregosh pak për byrekun, se byrek tradicional. Se këto janë të zonës tonë. E kemi nga ijet tona. Ijet Vjetra. të toni ju? Ijet, nënat, gjyshet. Pra. Po? Këto e kemi tradicional nga gjyshet tona, brez mbas brezi, kemi vazhdu ne. Na e ka dhënë vjera ne do ja lejmë nusëve tona të nese. A keni trashëgimi? Dhe pak, trashëgimi nga vjera. Selshoni larg fisit? Jo, këte kemi ne. Qep me domate, me mish të grirë, me byrek me qumësht, mish koke. Byrek me mish koke? Po, e zim kokën, Po? ja hishim ato eshtrat, kockat, Po? lëngun e asaj e përzim me vaj ulliri, me 5 thatë, e shtrojmë. Sa kohë duhet të prodhosh një byrek të tillë? Unë vazhdoj 6:30 mëngjesit e deri në 3:30 mazite. Vetëm byrek. Vetëm byrek. Vetëm byrek. Do kohë, Sa kohë të hap për shembull një byrek, erdha unë e porosita, sa duhet pres për këtë? kjo do ta punoj unë do 40 minuta, që unë nga fillimi deri në pjekje në fund. Ti vetë kujt ja ke trashëguar këtë profesion? Unë tani për tani unë do ta maj vetë herë se lëshoj. Po pse se lëshon këtë safet? Kur të marr nusën e çunit, do t'ja lej asaj. Po mos e tregoj që tani se zvin këto nuset e Zvin to, jo, po tash nga qefi. Po i thej që të bësh byrek nuk vin, dëgjoj mua. Jo, do i pëlqej zanoti. Ti thuj të dalësh në Instagram. Jam se s'po kanë qef të gocë me dalë më në Instagram. Pas shumë vizitave që bëm në zonën e Pezës duke parë restorante të ndryshme, byrektore të ndryshme, ajo që na bëri kurioz është edhe ku gjendej prodhimi i bylmetit të kësaj zone. Një ndër to na sugjeruan që është një baxho. Shumë që vjen nga fermat e vogla. Sa lloj djathrash prodhojmë këtu? Prodhojmë 3 lloj djathrash dhe kaçkavall. Prodhojmë 2 lloje kaçkavall. 2 lloj kaçkavall që është? Po, kashe, vize. Pra këtu kemi djathin e bardh, djath lope, djath dele, djath vjeshe këtu, apo ja? Po, ky është djathia tradicional që kemi. Po kjo? Ajo është dhall fshati. Dhalli fshati del nga kosi, siç e moti që tundin pleqtë. Po, që tundin me atë dybek. Me dybek? Me dybek, brava. Edhe këtu me dybek e kemi? Dhe këtu me dybek. Është i ngjashëm, do të thonë, po ai del komplet, do të thonë ai del. Ai el gjize. Po këtë për çfarë e përdorim? Kjo është shumë e mirë për larjen e mbëlqisë të veshkave, të Më shumë kjo del nga djathi dhe është kjo del po, nga djathi, domethënë del edhe nga hire e djathit del gjiza. Kupton, dhe nga hire e gjizës merret kjo, kupton, dhe është çdo gjë për filtrimin e organizmit. Lëng kurativ mund ta quaj. Po. Miq të emisionit për te traditës, ishim në zonën e Pezës ku pam dhe vizituam shumë nga agroturizmet të cilët servirin ushqimin tradicional të zonës. Unë do t'ju uroja gëzuar festat dhe një vit sa më i mbar. Miru takofshim në emisionin e radhës.